Ministri i Integrimeve Evropiane Besim Beçaj është ankuar se Bashkimi Evropian kërkon nga Kosova për mbushjen e kritereve teknike, por kur është në pyetje vendimi, atëherë sipas ti, ai është politik. Kë duhet ta qartësojmë bashkë me Bashkimin Evropian, sepse Kosova është e gatshme për të marrë obligime, por kërkon edhe veprime konkrete nga ana e Brukselit, ka deklaruar Beçaj. Sidoqoftë ai ka thënë se rekomandimet e Brukselit për Kosovën janë që të ketë luftë serioze ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit, reformim të sistemit drejtësisë, kritere këto okresore për liberalizimin e vizave.